IBX Services ju shërben shpejt dhe 24 orë për dëmtime të pronave nga uji, zjarri, era dhe myku. Projekt menaxherët tanë ndihmojnë me përkushtim menaxherët e pronave, të shtetit dhe sigurimeve për të restauruar dëmtimet. Për shërbim të shpejt na telefononi. IBX Services, të specializuar për rinovime dhe rikonstruktim ndërtesash brenda dhe jashtë, prodhime porosi kabinetesh, dështrim dysheme, druri, laminat, plaka, tapet dhe linoleum. Për kujdesje dhe ekspertizë edhe për kondot, IBX, cikël shërbimesh të plota, të shpejta dhe cilësore.